Dy pajisje kineze të hapësirës kanë shkrepur fotografi të njëra tjetrës. Agjencia kineze e hapësirës thotë se ato janë në gjendje të mirë teknike pas lëshimit në pjesën e skajshme të hënës në 3 janar. Agjencia ka publikuar edhe fotografi dhe video të tjera në të cilat shihet sipërfaqja e hënës. Qëllimi i lëshimit të tyre në këtë pjesë të sipërfaqes është analizimi i gjeologjisë së hënës. Sonda ishte vënë në gjendje qetësie pas lëshimit në hënë për shkak të temperaturës së lartë që shkonte deri në 200 gradë. Fotografitë publikuara më herët kanë pasur ndryshime të ngjyrave të vërteta që e bënin sipërfaqen e hënës të duket e kuqe. Sidoqoftë, ngjyrat e fotografive të reja janë rregulluar nga shkencëtarët kinezë. Sonda ishte nisur nga Kina në 7 dhjetor të vitit kaluar, ndërsa është lëshuar në sipërfaqen e hënës në 3 janar. Është raportuar se sonda do të qëndrojë në gjendje pasive nga 12 janari për shkak të kohës e errësimit kur temperaturat zbresin deri në -180 gradë Celsius.